Fshati Gracene Elbasan prej vitesh është duke u braktisur nga njerëzit. Fshati kanik kërkën më të mirë, këtu në zero. A ka rinime në fshatin tuaj? Rini këtu? S'ka rini. Banorët që ende jetojnë aty thonë se jeta në fshat është ndalur. Si pas banorve, nga 70 familje që jetonin dikur, sot kanë mbetur vetëm 13. Shkak për largimin kryesisht të rinjve, ata bëjnë mungesën e investimeve. Kushtet, infrastruktura. Ata në kuar mbyllje rrugës kanë diku jashtë mase, po kryesisht është punësimi. Kani ka më skalë nuk kanë lekë, ku do punojnë? Më që dhe mërëmi, ne ujë s'kemi e të gjithë vladisim toka, toka kanë djarë gjitha. Dikur kjo shkollë gumëzhinte nga zërat e fëmijëve, ndërsa sot qëndronë mbyllur. Shkak për këtë është bërë largimi i të rinjve, të cilët, duke mos gjetur vete në këtë vënd, kanë zgjedhur të emigrojnë e përpasoj kësaj shkolle t'i vendosë se dryni. Mosha rininja ka i që t'kishe për shemull, si t'kosh fmi shumë, që t'u martoshen, t'kjo është në familje t'u fshat, që t'kishe fshat dhe gjallëri. I kanë mëllë shpija dhe kanë gjerë vetëm tëjtë. Shka, kanë ikë njërë vetë, mëllë shkolla. Këtu ishte nga klasa 5 deri në 9, nuk kanë zanës. Nëse dikur në këtë fshat ishin 70 familje, sot kanë mbetur vetëm 15, ku pjesa më e madhe e banorve janë të moshuar.